Ambasadori amerikan në Maqedoni Jess Bailey dorëzoi porositë të fuqishme ndaj presidentit Ivanov që të zhbllokojë procesin e krijimit të qeverisë. Veprimet e fundit që pengojnë zgjedhjen e kryeparlamentarit të ri janë gjithashtu në kundërshtim me parimet demokratike dhe kushtetutën. Ishte ky qëndrimi i diplomatit amerikan. Bailey kujtoi se vijimi i proceseve demokratike dhe zbatimi i marrëveshjes së përzhinos janë rruga vetme që shpjen vendin drejt integrimit në strukturat euroatlantike. Mbetem në qëndrimin që kemi thënë më parë, ne do ta inkurajonim presidentin të ecë përpara. Gjithashtu është e rëndësishme që edhe kuvendit lejoj që procesit ecë përpara, se është e qartë se ajo fillon me zgjedhjen e kryetarit kuvendit nga deputetët e rinj. Po presim që vendit i përmbush të gjitha kushtet e marrëveshjes së përzhinos, ka thënë ai. Edhe Alianca Atlantikut Veriut pret respektimin e shumicës parlamentare, kreu i zyrës së NATO-s në Shkup. Gjithashtu të rogjë vëmëndjen për shmangjen e retorikës nacionaliste dhe veprimet që cënojnë marrëdhëniet ndërëtnike. Është përgjegjësie të gjithë liderëve politik të respektojnë rezultatin e zgjedhjeve në mënyrë që të gjejnë zgjidhje të shpejtë për zhbllokimin e procesit dhe të formojnë një qeveri funksionale, efektive, të fokusuar në reformat urgjente prioritare që do të punojë për të mirën e të gjithë qytetarëve. Alianca dhe sekretari i përgjithshëm gjithashtu bëjnë thirrje të gjitha partive të japin fund retorikës përçarse dhe të shmangin veprimet që nxisin tensione ndërëtnike, deklaroi Goras Bartol, kreu i zyrës së NATO-s në Shkup. Përfaqësuesit ndërkombëtar përsëritën edhe njëherë se Maqedonia duhet të zgjidhë vetë problemet e saj dhe të përmbush kushtet e parashtruara nga BE dhe NATO në mënyrë që të mund të mbështetet e këto.